Ministri i Mirëqenie Sociale Erjon Veliaj në një takim me drejtorët e shkollave profesionale kërkoi më shumë përkushtim në rritjen e standardeve me qëllim rikthimin e zanateve prej kohësh të harruara. Veliaj është treguar jashtëpër në lidhje me gjendjen infrastrukturore në shkolla, duke kërkuar nga drejtuesit të marrin masa për përmirësim. Sistemi i arsimit profesional dhe zyrat e punës janë në të njëjtën çati dhe kanë mundësi të komunikojnë edhe për të vendosur se çfarë kursesh ose çfarë drejtimesh do të hapim në varësi të kërkesës edhe ofertës që ne na transmetohet nga zyrat e punës. Pra shkolla profesionale duhet detyrimisht të ngjajnë mbledhësve të kanoçeve që mbledhin gjithë kanoçet e gjimnazit dhe kush del me 4 me 5 nga 9 vjeçarët vjen në shkollë profesionale. Ministri ka kërkuar nga pushteti vendor përfshirje në kontrata me bizneset marrje në praktik të nxënësve të shkollave profesionale. Do merrni listën në çdo bashki. Kush ka fituar tender në bashki me detyrim do pranoj të ketë nxënës se asaj shkolle profesionale në atë bashki të bëj praktikën. Se lekët e shtetit dhe taksapagusit duan të gjithë, po me lekët, përveç se privilegjet, vjen dhe detyrimet. Dhe detyrimi është që të pranohen të gjithë nxënësit tanë të bëjnë praktikën. Të njëjtën gjë në prefektur, kush ka fituar tender nga qeveria qendrore? Listën e atyre bizneseve do i thuhet, zotri, zonjë, ke fituar tender nga taksapagusi shqiptar? Po, nxënësit e taksapagusit shqiptar do vinë të bëjnë praktikën aty 30% të kohës. Mëtej, ministri Veliaj ka parashtruar para drejtorëve të shkollave profesionale një sër kërkesash, si mbledhjen me detyrim një herë në muaj të bordit të shkollës, të cilët do të hartojnë një raport për ecurinë e nxënësve me anë të tij, do të informojnë prindrit dhe Ministria e Mirëqenie Sociale për ecurinë e fëmijëve. Veliaj kërkoi edhe përjashtimin nga shkolla të çdo mësuesi që jep mësim jashtë profilit të tij.